Jem fshatin Dev Gjakovës bashkim Aslani. Kemi arme alon qelë si bëjnë shpetrej. Bukuroshe. Qele dhe. Qele jam. Bismillah. A, mashallah. Pra fshatit Devi më konakun e rritë bashkimit, bashkim Aslani, këtë e në pamje të vizitës sënë të parë. Bashkim Aslani, 4 antarë. Përshëndetje, bashkim. Përshëndetje. Qështë je? Mirë. A mund më shmëna folë pak për jetën tonë, bashkim? Jeta e më është në katastrofë. Vesh kam një mujnë publi, vetë jam i smutë. Që e fërë e këmë kontë. Tu me një bunë operacion. Pej këmë të këmë një bunë operacion. Me levit në këmë divizi. Asë mujnë punë e këtë zonë. Pej këmë të këmë. Të e mamë që shikon që. E pëse? Se në konë shmu, në konë për vdekje, po prani jam ka pështu, e jetoj... Pe që kafë të kanë bërë këmë pështë? Të më kanë bërë pej gjokë dhe kom pasë pështë, kanë qënë pështinë në pëzekni, po një që kemi se tim kanë imu, falim në nërë kësaj, e ndraj shumë, po dhe vetë jam me 75 euro që po kom kratonin, si e matë social. Sa vjetë i ki bashkëm? Kom 55. Smut? Smut, jam që me punën smut sanë. Në unë e kom pasjev, në më kanë konë përmes unë në operacion, në kom pas para, një mija me kanë dip. Së kom pas përmes ua, të rjetën ku kom. Së kom pas kusë të mes ua, qikën e kom, qika ka kom në smut, edhe kjo. E të shramët, s'kom në ujmë të kjo shikë me synë, që që të ka kumën, da që galëve me këqyrim, të kom qikën së mundë, s'kom pas kusë të me shuë. Emrin që shki? Sami. Pse me letë sami? Për kajtë, për kur të pasen dhe ku i morë? E që ta që pitë mi jam në ka njëre. Shpiti që jam, s'kem të marrë dhe ka, në gjithë në dorën. Fëmita për lypit? Fëmija për lypit, jo. Sënë të kushtë dhe veta, ku me marrë? Kam janë gjitë, pishe minit tjere, asë i, kum janë gjitë. E ku s'ki të marrë, po të nëjtë me qëto, shka na ka dhonë zote. Të marrë në kraka, vitë që kushtë na falë. Shë me bo? Nuk kanë burri bashkim. Në këna arme unë i shpim. Në një falim e dhe e dhe i uashu. Në një falim njërës. Falim njërës. Zote ju një mufë me, sa. A i sa një një man, zote një mufë. Një është për blivë. Me, sa. Cili këni me adhon lajmin djallit? Na këmi nëzonë paporat në telefon, ati me thijë, në këtë qëtë djallat. S'keni para asë telefon? Jo, më ka thonë, s'kem. Qërë ka thonë, s'kem. Ka me gjithë me bu, po ka me thijë, në telefon. Ashtë një njeri Gjakovës që jeton me familjen e vetë në Gjermoni. Emrin e ka Ahmet Gashi edhe ka thonë në gjonë një familje në komunë Gjakovës me bo me shpi. E na ju këna zgedhë juve. E aj po do me jo bo shpi një juve. Donatori vetëm i shpis ju jeshtë aj me familjen e vetë. Keni respekt, faleminderit për ju e shumë. E zhoti është përblef me të mira, edhe bazendari është përblef zhoti me shumë me të mira. Falim nërës, ati, që pëtë emnin? Ahmet Gashi. Ahmet Gashi, falim nërës shumë.
Zotë janë shpër lefë, e bëcen helin, falim ne, Zotë, për juve, që Allah Zotë janë shpër blenë, a i se në animën, në arë të qyre. Qaj Ahmet Gashi, që në ka që me ardhë. Ashtë që kjo që të? Po, që kjo pjo bërë shpijin? Ashtë kjo bërë shpijin? Ashtë kjo bërë shpijin? Ashtë kjo bërë shpijin? Ashtë kjo bërë shpijin? Zotë i u zotë. Zotë i u zotë. Zotë i u zotë. Dhe hajë o lefët. Zotë i u zotë. Dhe djallë dhe qikë dhe kakime. Ahmeti ka lip mës me dal ftyra ti në kamer familje Ahmet Gashit me banim në Gjermoni nga Gjakova e në donatorët vetëm kësaj shpije emocion në gëzimi bashkimi sania me di fëmit e ty në e gëzofshin shpine re për hajë kofë Ahmet me familje zotit gëzofë gjithmon falimderit që nga keni zgjellë neve zotit që përblef shumë falimderit Zoti kur mos jo humbë. Bashkim për shëndetje. Qysh je? Qysh për ndihesh sëtë? Shpitrej. Apo të përlqen shpija. Bashkim sot së pëdojnë a lëtë se herën e parkën e pas lëtë. Sot është gëzim. U bonë me shpitrej. Atë ka pëlqy. Zoja shpis? Hë, talen. Që shi e sën? Mija. Mija, në këma mija. Së për duma mirë se pësë ku e kam. Ta shumë ka ardhë. Ta ka marrë me anja bashkë, është ta? Valahe. Pa ardhë, ja. Masë ardhë, jo. Panim nërë së pi juve. A u gëzu djali? Ba. U gëzu. Panim nërë së pi juve, tonëve. Se në këne po këtë shpi. Në këni e rëndis, Zotë ishë përblirë me ta në të mira. Donatori këse shpi është Ahmet Gashi, ne përshëndesim shumë në pamje të vizitës sënë, par është me neve, nuk ka dashtë me damin kamerë, me gjithë se kamera ka kap pak. Allahi është përblef me të mirat e ti, Ahmetin bashkë me familjën e ti, familja për hajë gëzofshi. Inshallah Allahi e për marën tash. Ahmetit. Zotë i eroj, me kanë ka. Kjo është gëzimi kësaj dite, edhe njëherë dhe naturin Zotë është përblej familja e gëzovë. Bëmjën e Zotë kërë mësë ju unë është i gëzimi në familjës të jetër përhajë. Përhajë, kohë të gëzovë. Zotë i eroj.